35, blini dhe vazhda. Jo, mësh. Mendoj se një sponjë e cila për shumë vite ka kriju një identitet lojës, edhe pambarësisht se tash është bon ndrimi gjenerata, prapë dhe më thonë qëndrojnë konceptin e njëjtë, ndonë se për shkak të aftësisë disa individve, cilët tash sponjën mendoj se e kanë bërë dhe më të rrezikshme, për shkak se ka individ, sidomos dy lojtarë anësor, cilët mund të kërkojnë topin edhe në thellësi. Për shumë vite kemi parë një sponjë e cila e ka aplikuar një lojë me shumë pasime, ku ndoshta ai finalizimi, konkretizimi i sulmeve ka ndodhur dhe është stërgjat, ndërsa tash kemi një sponjë e cila luan një lojë më direkte. Këtë kemi parë, domethënë edhe në lojën me Italinë, ku domethënë për shumicë të kohës ka arritë me dominu. Ndërsa sa i përket Italisë, mendoj se faktori kyç që e determinoi këtë rezultat minimal ishte Donnarumma, i cili bëri disa pritje të jashtëzakonshme, edhe mendoj se domethënë Spanja e arsytoi epitetin e favoritit në këtë grup, edhe mendoj se do të shkojë shumë larg në këtë kompeticion. E Lirak, duke marrë parasysh paraqitjet e Spanjës edhe të Italisë, tash sa janë gjosat e Shqipërisë për një rezultat pozitiv në ndeshjen e fundit. Mos me traj, domethënë këto analiza unë